Bashkia e Tiranës ka përfunduar punimet për rregullimin e sheshit Ataturk, duke ju ofruar qytetarëve një mjedis të rësisht të transformuar e të rrethuar nga ndërtesa me fasada të reja. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Edi Rama u shpreh se kjo hapësirë u ofron një tjetër dimension qytetarëve, duke shtuar se ndërhyrje të tilla janë të nevojshme. Ne sot i japim qytetarëve të Tiranës dhe posaçërisht këtij komuniteti që banon në këtë zonë një hapësirë publike tërësisht të transformuar që shërben dhe do të shërbejë për këmbësorët, do të shërbejë për familjarët, për më të moshuarit, për fëmijët, por njëkohësisht që është një tjetër model që pasqyron Tiranën e snesërmes, që pasqyron qytetin e ëndrave të shpresave të gjithë atyre që jetojnë në Tiranë. Projekti për transformimin e këtij sheshi është fryti një bashkëpunimi mes Bashkisë së Tiranës dhe sektorit privat. E pranishme në përurimin e sheshit Ataturk, i cili ndodhet në kryqëzimin e zonës së 21 dhjetorit, ishte dhe zëvendës ambasadorja turke Asli Umar. Umar vuri theksin tek fakti se ndihet e kënaqur nga transformimi i këtij sheshi, i cili mban emrin e Mustafa Kemal Ataturkut, personi që lidhi urën e bashkëpunimit midis dy vendeve tona. Mustafa Kemal Ataturku ishte themelues i marrëdhënieve diplomatike midis Shqipërisë dhe Turqisë. Ai e donte me gjithë zemër Shqipërinë dhe popullin shqiptar. Për këtë arsye, sapo u krijuar Republika e Turqisë, një ndër veprimet e tij të para ishte në shkrimin e Traktatit të Miqësisë. Ashtu siç ka ndodhur dhe më parë, ne do të jemi gjithmonë pranë popullit shqiptar. Projekti për rikualifikimin urban të sheshit Ataturk është realizuar me prezantimin e elementeve urban, ku përfshihen 4 trotuare, stola për qëndrim të përkohshëm të kalimtarve, ndriçim të posaçëm dhe gjelbërim.